Modelja e njohur braziliane Adriana Vieira, 31 vjeç, është gjetur e vdekur në ujë pasi kishte marrë pjesë në festën e jatit. Të njëre peri në Miami njoftojnë mediat vendase. Pas festës, modelja besohet se kishte hyrë në ujë për të notuar në gjirin e Miami-t, para se të gjendej trupi sa i pajet. Prici i festës i e raportuar nga media si një muzikant vendas, nuk është bërë ende publik në media. 31 vjeçarja braziliane poston të rregullisht përmbajtje erotike në platforma me pages dhe më parë ka punuar si kërcimtare dhe modele në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mediat braziliane thanë se ajo ishte nënë një fëmije 6 vjeçar, për të cilin kujdesej një dado teksa ajo udhtonte me angazhimet e punës. Adriana nga São Paulo ishte vendosur në Florida me bashkëshortin 2 vjet më parë dhe shpesh postonin në rjet për stilin e tyre ekstravagant të jetesës. Bashkëshorti i saj, identifikuar si Roberto Tesario, ishte kthyer më herët në Brazil duke e lënë Adrianën të rriste e vetme me fëmijën e tyre, shkruan The Sun. Trupi i Adrianas, e cila njihej në rrjetet sociale si Lady Rich Forever, po mbahet për autopsi nga mjekësia ligjore teksa policia heton mbi shkaqet e rrethanat e vdekjes së pashpjeguar. Dua të hetohet vdekja e vajzës time dhe kërkoj ndihmë për kthimin e trupit në AD. Nuk dua që ta varrosin atje në varrezat e të varfërve, tha nëna e saj, Antonia de Lourdes Vieira. Ngjarja tragjike vjen pas vdekjes së modeles së njohur Paulina Lërç, që ishte qelluar për vdekje në shtëpinë e saj me bashkëshortin. Policia dyshon se bashkëshorti i saj Slavomir e ka vrarë atë para se të kthente armën nga vetja në shtëpinë e tyre në Poznan të Polonisë.